Po nuk të Amerikanë. Dhe pavarësisht nga ka një urë. Edhe po, dhe pavarësisht dhe asaj, po me gjitha të ne kemi detyrime të mëdha ndaj Amerikanëve, edhe është mirë të bashkëpunojmë me ta. Kosova nuk është një shtetë shumë i përgaditur, shumë i organizuar që të marë numër të madhë të refugjatëve. Do të jemi të kujdesshëm në këtë drejtim, po gjithse si bashkëpunus me Amerikanët, edhe gjitha ato që nështa ka nevoja ata sot për ne, ne do të bëjmë përpjekje të plëtsojmë. Sepse është një situatë e tilë që ata ka nevojë tash për aleatë, edhe ne jemi aleatë vërtet mirë të Amerikanëve, ashtu si që janë edhe ata për ne, edhe natyrisht që do të bëjmë përpjekje të mëdha që të ndihmojmë Amerikanët, po edhe Afganët natyrisht që janë njerëz me holle, edhe do të bëjmë përpjekje edhe atyre të ndihmë. Po, ju keni qenë institucionet Kosovës në pozita menaxheriale. Sa mendoni që shteti Kosovës ka kapacitet, thejmë i kështu ndoshta për 10.000 refugjat të i pranoj? Shikoni, më varet prej afateve kohore. Sa shpejt do të bëjt kjo, edhe sa gjatë do të rinë ata. Sepse, si që kam lexuar nga ato që janë bërë publike, kjo është e përkoshme. Pra, Amerikanët kërkojnë një vendosje të përkoshme, deri sa të gjenë një zgjidhje tjetër për ta. Nuk jemi shumë përgatitur, por mund të bëjmë këte. Unë mendoj që mund të bëjmë, ka kapacitet e Kosova, mund të krijoj kushte dhe të strehoj. Natyrisht që refugjat kanë njerëz edhe problematik me vete, që mund të shkaktojnë edhe problemet caktuar, apo